mbi 30 vjet, 35 vjet ka qenë në rajonin e kombinatit metalurgjik. Në punë dhe detyrat ndryshme të kombinatit. Si nisi punën? Puna nisi me vjell qysh në vitin 1972. Ku unë kam kaluar në përfaqësinë e kombinatit metalurgjik dhe deri në vitin 2008, ku unë jam larguar nga kombinati metalurgjik, nga uzina karbonit, edhe kam punuar pasaj në bashkinë e Elbasanit. Në uzinë 12 kam pasur probleme. Bile kam qenë në rrezik me fjalë edhe për jetën. Vishim bashkë me një specialist tjetër i cili nuk jeton më, një baraban farje me gaz. Një manovër e gabuar të ventilatoristit ton, desh na ka përvulluar dhe mua edhe atë bashkë. Shqyqy shpëtuam, unë isha më afër, manovrova me sarë qineske, thotën, edhe shpëtuam të dy. Kam dy vajza të martuara në Tiranë, edhe jam në pension me gruan time, mësuse. Qëfar të për ty, kjo gjë që shofën? Shiko, herë mas herë ndel në andër, sepse kam lënë rinin tu. Herë mas herë, me sinqeritet, më del në andër. Pasa, kur hapë sytë, nuk ekziston ma uzinë e kokësit.